E pa mundën, mos më kalzu pak. E pa mundën. E pa mundën. Tekstet që kësi këto brenda librit, flasin për janë poezi në fakt, por që mund të shëndruan në këngë lirisht. Po mund të shëndrojnë në këngë. Faleminderit Shqipe, mirë se gjej, përshëndesim telespektatorët e Klan Kosovës. Shumë faleminderit. Kënaqësi që të kemi këtu. Para një kohë kemi pas një lidhje, e thash edhe paralajmërova më herët në Skype, jemi lidhë së bashku, kemi zhvilluar një bisedë shumë të lezetshme. Në fakt ka qenë libri Korona. Korona e në kohë, si e kije këtu, ta mora me ta treguë, edhe me ja treguë. I është kushtu karantinës? Kushtu, po, pandemisë, koronavirusit, karantinës, tonë që ka nëllë në këto 2 vite e fundit Se ka qeronë të kjo me këto? Po, i ka 600 faqe, është një studim mi pandeminë, kjo i ka 250 faqe. Nga volumi po duke të njëta. Kjo i ka fletë më të holla, po kër e numëron i ka 600 faqe. 40 tema trajtume, mi gjitha aspektet e pandemisë dhe pasojat e saj në jetën tonë, po edhe në jetën e shteteve, ekonomi, social, politik, kultur, psikologi, do me thonë, tonë që ka shkaktu pandemia të njerëzimi në këto 2 vite e fundit, por libri në frëngjisht, o botu e para 5 muje. Shqip e kemi apo jo? Nuk e kemi shqip, jo. është një version i lirë në internet për shqiptarët si mund të lezojnë në frëngjisht, e kom vendos online, falas për shqiptarët frankofon, po nuk është akoma i përkthyem në Shqip. Akoma s'është i përkthym në Shqip. Na presim me qenë edhe i përkthym në gjuhën shqipe që ta lexojmë, sepse përkundër faktit që është i kaluar ndoshta ajo gjendja e rënë e Covidit. Po që pse jo mos me kujtu gjithmonë, sepse librat gjithmonë vinë me një rrëfim, sidomos nëse flasim për një periudhë vështirë të jetës, duhet t'i kujtojmë. Po, se një pandemit mund vinë, mund vjej tjetër pandemi, se nuk e njohim, atëre këtu e kje tamam i studim serioz, mi që do me thonë pandemia, që do me thonë masat si meri shtet kundra pandemis, që do me thonë reagimi qytetarëve në i masave se janë marë, qëfar do me shka këto pandemia në aspektin psiqik, ekonomik, social, si të thash ma parë, do me thonë është tematike thellë, si do në kohë për me shpjegu në detale, po libri o një vjetë punë dhe e trajton në detale kështu, se jom konsultu, jo se jom vetëm informu, po kom pyt mjek, specialista, kom pyt filozof, psikolog, intelektual, artista, me pa që që kanë përjetua ata në rëndësin e tyne, pandemin, edhe qëfar pasoja shkallan të ata, të studentat, do me thonë, ka janë, si ta thashe, janë 40 tema si janë trajtu në liber këtu. 40 tema. Mashallah. Sot jemi për diskuturët kësaj. Po, na jemi për me diskuturët e kësaj. Nishin e ke atë? Nishin e kom këtu, po, që ku është nishi, Love Songs. është vazhdimësi e nishit. Vazhdimësi e nishit, po, kjo në botu e vjetë në Shqipëri, të botimet i lartë, të Ilirdheshit, të cilin e përshdesim nga Kosova, se është botus fantastik me mu, dhe do vë thonë mi ka botu gjitha librat me një respekt fenomenal a i person. Ky ka dalë para 10 ditë në Tiranë, ky dyshi. Love Songs dyshi ka dalë para 10 ditëve, po. Edhe Shqipe janë 100 tekste të i parë, 100 e i dyti, do më thonë 200 tekste. Edhe këto i lezonë si poezi të shpia, ulesh një koltuk, e meri koktel, pak djafë, edhe lezonë me një sfond muzike. Po une i kom destinue, jo për me i lezue si poezi, po për me i knue. Do me thonë, është një dhurat e imja për këngën dhe muziken aktuale shqiptare. Kjo është qëllimi i këtyne 2 librave. Me jam mundësue këngës shqiptare, muzikës aktuale shqiptare, që ta kemë edhe na një repertor të një këngë, po thomune, pak ma serioze, pak ma elitare, pak ma trafinume, e jo vetëm muzika ambiente, shkëshu lokale, kafe, plaza, po. Po, kur jemi tek tekstet cilat i ke shkru që vinë në formë të poezis, por i dedikohen edhe këngës, mund t'jenë tekstet ndoshta qëntarë në do të kryohen këngë edhe do të mbajmë mend për një kohë shumë të gjatë. Mendon që muzika, qëfar mendimi ke për krimin e muzikës në Kosovë?
Po shiqo... Nëse flasim për këto të përditshme që i ndëgjojmë çdo ditë. Problemi është se unë në muzikën shqiptare, si në Kosovë, si në Shqipëri, nuk e kuptoj pse, po unë e kuptoj pse në realitet, po i thom veti nuk ka majt gjanë men, apo kuptoj, nuk mu ka shenu dishkan në kujtes, si me thonë, këtë këngë, këtë muzikë e ka majt men për shumë kohë. E çuditem sepse kur një gjoj muzikat franceze, italiane apo anglosaksone, dishka ma i men, s'pakti 10% për tyne. Këto s'po i mban mend. Po këtu s'ma i men asë gjanë, dhe me thanë dal me një amnezi totale. E thëmë veti pse, ku a problemi? Atëre e kom kuptu si problemi është në përmajtja e teksteve. Se teksti nuk shënohet në qelizat e tronit tonë, fshihet direkt. Janë muzika, si të thash, atmosfere, ambientesh, diskotekash, pushimeve verore, lokaleve, po ato kalojnë, janë muzikat konsumit, janë hamburgere muzikale. E unë e duhe kaj herë, janë gjithkohën, se dhe unë i duhe muzikat ambientit, si të në tjerë. Po ka një moment si ti do me një gjuhë një këngë serioze, ulesh, koncentrohesh e një gjuhë, një këngë të bukur të Adeles, të Amy Winehouse-it, një këngë të Stingut, Bruce Springsteenit. Edhe ato e një gjuhë me vëmendje, nuk o njësoj si një kafe, një diskotek, si me një gjuhë Edith Piafin, Jacques Brelin, Aznavourin. Edhe unë e pa të dëshirë që të kënga shqiptare tjetë një repertor i këngëve me tekst, ku muzika vjen shërbim tekstit, këngatari vjen shërbim tekstit, edhe kur e një gjotë i këngën të kryon një emocion, një rqethje, një ndjenje romantike. E mbaj men, pas. E mbaj men, po, dishka tjetët të ngellet, dishka në tru kur e një gjotë. Pse mbaj men Adelen, pse mbaj men unë e ti Edith Piafin, Aznavourin, pse nga ka lan një kujtes, është ashtu. Për ndryshe nuk dojë ma një men, kishte kalu e dhaj si hamburger, e kjo problemi, do me thonë, duhet si dishka të shenohet në kujtesën e këngës e të muzikës shqiptare. Për shambull, unë si artist, po vi sot të te dhe po thonë ma mundesh me ma jap një anën për këtyne teksteve ta krije një këngë. E unë e të thonë bravo të kofë se keme ruë Shqipërinë e Kosovë. Në lezon diqka? Po lezohet ti, se unë e kam aksentin franceza. Pse bashkë për të aksentin? Po, e me aksent francez del... është perfekt, shumë neve për nga përqenë. Se ti e më romantike se unë e me aksentin shqip. Nuk e besoj që mund t'je më romantike se ti. Lezohet për shemull, lezohet se kemi lezohet bukur, lezohet këto 3 strofa, me një sfond muzike, vetëm këto 3 strofa, po koncentro, lezohet qëtësisht. Concentration. Fuj ma mua, kështu po të një gjoj. Në fakt, gjitha poezit që po isho janë poezit cilat vinë me ka 2 ose 3 faqe këtu brenda, edhe tha që është më shumë se 200 faqe. Jo, më shumë, po nuk ka. Dua është e para që po e shojmë këto. E dua blun qelore dhe paqen divine, librin e pashkruar, kupolën e njohur Sixtine. Ekstaza toksore dhe epshet martime, mallkimet kalimtare dhe kulmet sublime. E dua lehtësinë e fletës, delikatesën e flutrës, notën e fundit të zemrës, pushimin pas luftës, të qeshurat që të rënqetin lotët e humbjes, pendesat e kësaj jete dhe kujtimet e nuseve. E dua botën tjetër, gjithë gjërat e paemër, lumturit e fjetura, historit e përmendura, shpirtrat binjak që na i kërkon çdo herë qenja, plotësimin absolut që nuk e zotron penda. Do është ajo shumë emocionale, unë si kushtet e besom. Atë pëlqyën këto vargje, sinqerisht. Shumë të bukra. Imaginohet ashtë një gitar, një saksofon, një piano, një violin e një interpret në nivel. Ko ta kënon këtë tekst, a ma mja me kënon këtë tip tekst, apo me kënon gjana kështu vetëm bum bum, bam bam, ha jo, po... Ideja është që, po, ideja është që prapë se po të ras profesor, nëse mund të ras kështu, nga respekti sigurisht. Ideja është që nuk mund është as t'i gjykosh. Jo, nuk të gjykosh. Drejta se cilit është realizoj që ka do, por e drejta jo të është a do të ndëgjosh apo jo, edhe ti aty vendos qysh më ndeje ndonë. Po, se dhe na një gjojmë DJ, një gjojmë house, një gjojmë rock, metal e shka duesh, nuk ka problem, edhe unë, pse jom gjenerat ma vjetër, ato si një gjojnë ju, një gjoj edhe une. Po, një moment saktum,
Ta kemi edhe na mundësin me një gjuhë diçka trafinome, elitare, kualitative. Vetëm këtu o pyetja të lloj-llojshmëria e ofertës. Se unë nuk jam absolutisht kundra muzikave që ekzistojnë. Jo, bile për kundra i duhet dhe unë. Muzikat e DJ-ve në Ibiza më pëlqejnë edhe mua. David Guetta, DJ Snake, tonë ato DJ-t e Ibizës, i në gjojë edhe unë pa problem. Hitet amerikane më pëlqejnë edhe mua. Po, ka moment ku shpirti jot kërkon diçka të thellë, diçka romantike, diçka sentimentale. Është një moment privat e intim që çdo njeri, çdo mashkull, çdo femër e kërkon një moment vetin privat, intim, ku në atë moment ti do me një gjuhë diçka që të flet ty. Se nuk mund me një gjuhë 24 orë, 24 hite të komercializume, DJ, house, techno e këto, apo kupto. Kur jenë diskotekë e një gjohë, kur jenë kafe e një gjohë, kur jenë plazh e një gjohë, se je për atë punë aty. Po kur je i ulur në ora 10 të mramjes... Se besoj që ki kapacitet me ndëgju në ato, ndoshta me dalë, po. Tash, janë gjitha këto që po i shohim poezi që i kushtohen dashurisë, apo ki trajtu temat të ndryshme? Jo, tona i kushtohen dashurisë në aspektin global, sentimenteve njerëzore, romantizmit, të bukrës, pasionit. Do më thonë, tona lidhen me dashurinë, e fakt. Bile e thot titulli, Love Songs, këngë dashurie. 1 e 2. E do më thonë, janë 200 tekste në dispozicion. Do më thonë, ja u bajmë një thirrje miqësore interpretëve, muzikantave të sodit në Shqipëri e në Kosovë, që ti zbulojnë këto tekste dhe të na propozojnë një adaptim muzikor të këtyne teksteve. Prap edhe nëse po shoh që ka edhe tekste ose poezit të tilla që i kushtohen edhe Shqipërisë, këtu ka edhe pak ngjyra edhe melmesa të dashurisë, kështu që po provoj me lexu edhe një anën prej tyne rreth botës. E fundosur në përgdhelje, e ngopur nga dhemshuria. Harrova në këto mesele në çfarë gjendje është Shqipëria. Mes lindjes dhe perëndimit qarkullon dashuria. Programi i Leninit nuk na shkonte për vija. Në drejtim të botës tjetër e shlyen të gjitha ëndrat. U shlyen të gjitha ëndrat, për mbi qytetin e vjetër një këllësh mi vuri prangat. Kushta që toka sillet, si album i Pink Floydit, sa për fantazmat e ditës adresoju doktor Freudit. Ka plot, është shumë e gjatë, nuk po e lexoj deri në fund, se unë Janisa më pëlqy kështu me lexu me zë. Kur të filloj me pas pasion, edhe më ashtu në mëngjes çdo ditë me librin tënë. Me kaj tekst. Me ka një tekst edhe me lexu. Para se me pi kafe në ekspres, lezohë kaj tekst. Po është frymëzim, besom, që në kanë me të vërtet tekstet cilat janë dashur edhe i duhen se cilit lexues, jo vetëm lexuesve, ndoshta edhe atyre që si preferojnë shumë librat, sepse ne këtu jemi gjithmonë të propozojmë edhe të insistojmë edhe të kemi impakt edhe tek lexuesit, edhe tek personat që ndoshta për arsye të ndryshme nuk janë lexues të rregullt. Ky libër nga shkrimtari Skënder Sherifi, Love Songs 2, po ashtu edhe Nishi, edhe Korona. Edhe Korona and Co. Janë libra që mbajnë mend shumë lehtë. Shqipe, am lejo vetëm një informacion me dhonë për sot, se po t'informoj edhe ty, jo mi thirën sot në ranim dhejt, të fakulteti i Prishtinës, Universiteti, Fakulteti Filozofikan, nga dekani Dashamir Berzulli, për me prezentu veprat e mia dhe për me fol për artin, kulturën në botën globale, në ranim dhejt të Universiteti i Prishtinës, edhe të njëjtën ditë, në ora 16 jom të këta frankofond e Prishtinës, të katedra e frëngjishtes, për një takim me studentat edhe me profesort, i thirun nga Valbona, Berisha, Gashi. Do më thonë, janë dy aktivitete si kom sot në universitet, është rasti me taku rinin e Kosovës, edhe pedagogët e Kosovës, se thash, të lajmërojme dhe teleshikusin. Ka sasi të mjaftueshme të librit janë shpërndane për librarit Kosovës? Këto kanë dalë fatkeqësisht në Shqipëri, edhe oni problem me Shqipërinë e Kosovën që qabotohet në Shqipëri
me vështirësi më rinë në Kosovë, po dhe botimet si banë në Kosovë, të dugagjinjet e këto, nuk vinë automatikisht në Shqipëri. Do me thonë, nuk e kom kuptu e mirë pse, po shumë produksione kulturore të Shqipërisë nuk kalojnë këtu, anasjeltas po ndodhështë. Per mua nuk ka krejt e logjikshme, po është një realitet. Në Shqipëri keni, e këtu besoj nuk i gjeni kështu në librari, këto libra Shqip, fatkeqësisht. Po nuk ka fajim. Gjithsesi që do të arinë, do të ketë një moment që edhe do të vinë në Kosovë edhe besoj që do t'jenë për lexues, se duhet. Për lexuesit po, se edhe mu një lexo si poezi, që shë lexo Migjenin, e Lasgushin e këta, une, dëshira ime ishte me i propozu për kanë, ato e kuptuet. Shumë faleminderit. Kënaqësi shumë e madhe që të pata në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit Shqipe, faleminderit për shikusit e klanit, ju përqafoj e ju roj lumë të rinë jetë. Shumë falim, pash një ditë shumë bukur. Veç, unë gjithmonë them, veç të gëzuar, të kemi disponim të mirë dhe ajo është po, e vërtetë është. Kjo kryesorja i jetë. Janë tiparet kryesore, faleminderit. Tjerat ose vinë ose zvinë, nuk vinë sot, vinë nesra, vinë mas 6 muje, po kryesorja t'jemi mirë e t'jemi disponuar pozitivisht. Shumë faleminderit shumë kënaqësi që të pata. Au revoir et bonne journée. Frangjesht, paç një ditën e mirë, e kalofshi ditë bukur. Faleminderit, gjithashtu edhe të faleminderit shumë. Është koha që pas kësaj bisede kaq të lezetshme të kalojmë tek temperaturat e ditës.